Ilir Meta në SPAK, reagon Berisha, Rama, gjah politik ndaj opozitës. Kreu I partisë Lirisu u paraqit sot në strukturën e posaçme për siç tha ai çështjen çesdia. I pyetur rreth kësaj vizite të halatit të tij në SPAK, Sali Berisha tha se ky është thjesht një tregues që kryeministri Edi Rama është pas gjahut politik të opozitës. Kreu I rithemelimit përmendi takime të fshehta të kreu të qeverisë me drejtuesin e prokurorisë së posaçme, Altin Dumani dhe prokuror dhe gjykatës të implikuar. Sipas Berishës, tashmë që demokratët janë bashkuar, Edi Rama po përballet me opozitën e vërtetë. Ai I ka vjedhur zgjedhjet se si ka fituar, me këtë opozit nuk I fiton më zgjedhjet, po kërkon të bëjë miqësi me Fatmir Xhafën. Do të ndryshoj ligjet e përgjegjësisë, të shpëtoj veten e tij pasi të lërë detyrën. Ndërsa I pyetur nëse ditën e nesërme kur kuvendi do të mblidhet në seancën plenare, do të ketë sërish trazira kreu I rithemelimit deklaroi se opozita do të vijojë të bëjë sakrifica të forta për të kthyer të drejtat e saj kushtetuese.